kaloj tek përgjigjet për pyetjet e bërë nga Zoti Qefalia. A ka shpresë për zbulimin e vrasjeve për deputetin Gjindi dhe gjyqtarin Skedrat Ekonomi në Vlorë? Nuk duhet të jap asnjë detaj lidhur me hetimin e këtyre ngjarjeve, pasi është sekret hetimor, por duhet vetëm t'ju them që këto janë të dyja çështje ende në hetim. Cili është numri i vrasjeve në vend krahasuar me vendet e rajonit? Duhet të sqaroj që për numër popullsie në vendin tonë jemi pak a shumë në nivele të përafërta me numrin e vrasjeve të ndodhura në vendet e Bashkimit Evropian. Dhe duhet të sqaroj që numri i vrasjeve në Shqipëri është më pak se Bullgaria, në vendet si Bullgaria dhe Rumania. Është e vërtetë që numri i vrasjeve në vendin tonë ka gjithmonë një trend ulës, nëse mund të shikohet, kam një grafik të gjitha vrasjeve të evidentuara prej vitit 2005 dhe deri në vitin 2021. Nëse shikoni kurbën, gjithmonë është një vitet e fundit kemi një trend në ulje për numrin e vrasjeve. Ulja e numrit të vrasjeve në vend është barometri kryesor për situatën e rendit të sigurisë. Kështu që nisur nga kjo, duhet ju siguroj që edhe angazhimi i policisë së shtetit do të jetë ende më i madh për të parandaluar dhe për të zbuluar ato ngjarje të rënda kriminale që kanë ndodhur në vend.